Klubi i futbollit të femrave Sharplanin ka 2013 e themeluar para 2 viteve me iniciativën e ish futbolliste së klubit të futbollit Drita Abi Suzana Sinadinovska, definitivisht në kampionatin e ri 2015-2016 do të jetë pjesë e kampionatit të ligës së futbollit të femrave. Ekipi me përgatitje do të fillojë në pjesën e parë të gushtit. Klubi i futbollit të femrave Sharplaninka starton me 10 të gushtme përgatitjet e veta. Ekipi aktualisht numëron rreth 30 të vajza. Ekipi është multietnik. Gjatë përgatitjeve planifikojmë të luajmë disa ndeshje kontrolluese në nivel të Maqedonisë. Mundësisht do të luajmë edhe ndeshje kontrolluese me një ekip nga Kosova. Ekipin e fund të gushtit me qëllim të afirmimit të futbollit të femrave në Tetov do të organizojë një turnir ku do të marrin pjesë 4 skuadra nga Maqedonia dhe Kosova. Pas 25 avgust planiramë edhe një turnir. Pas 25 gushtit planifikojmë edhe një turnir që do të organizojmë në Tetov. Parashohim të ftojmë 4 ekipe. Qëllimi është shoqërimi i vajzave si dhe afirmimi i futbollit të femrave në rajonin e Tetovës dhe më gjerë. Interesimi i vajzave për të luajtur futboll në këtë nën qiell është i madh dhe fatmirësisht ka talente të shumta të moshave të ndryshme që është garanci për të ardhmen e këtij sporti të femrave.